Mirë ditë të dashur nxënës, do të vazhdojmë sot me një mësimin në lëndën e fizikës në klasën e 11. Do të flasim sot për pasqyrimin e plotë të brendshëm, do flasim për fibrat optik, pasqyrimi plot i brendshëm i dritës edhe për fibrat optik. Shikoni me kujdes një figurë, kjo është në fakt në formën e një skice, këtu duket një vrojtues i cili shikon shëmbullimin e devesë përmbys në shkretë të tjerë. Pra, pse ndodh kjo? Pse ai shikon shëmbullimin e devesë përmbys në shkretir, ndërkohë që ne duke qenë këtu në dhomë, nuk është se shohim shëmbullimet e objekteve mbi sipërfaqen e dyshemesë. Për ta kuptuar këtë, le të shikojmë dukurinë, të kujtojmë dukurinë e pasqyrimit, dukurinë e përthyerjes, se çfarë janë ato dukuri që ndodhin me dritën. Le të shikojmë dukurinë e përthyerjes. Çfarë quajmë ne përthyerje? Përthyerje quhet dukuria e ndryshimit të shpejtësisë së dritës gjatë kalimit të saj nga një mjedis në një mjedis tjetër. Ligji i përthyerjes thotë që rrezja rëndëse e dritës normalja rrezën normalja në pikën e rënjes, rrezja e përthyer ndodhen të treja së bashku në të njëjtin rraf që quhet rrafshi i rënjes. Ligji i dytë i përthyerjes thotë, rrezja rëndëse formon me normalen një kënd të tillë, kënd rënje të tillë, që raporti i sinusit të këtij këndi me raportin e sinusit të këndit të përthyerjes është i njëjtë me raportin e shpejtësisë së përhapjes së dritës në mjedisin e parë përmbi shpejtësinë e përhapjes së dritës në mjedisin e dytë, ose është i barabartë me të anasjelltin e raporteve të treguesve të përthyerjes së këtyre mjediseve. Në 2 përmbi në 1 janë raportet e tregueseve të përthyerjes së mjedisit të dytë kundrejt mjedisit të parë. Ndërkohë që pasqyrimi i dritës është dukuria e kthimit të dritës përsëri në mjedisin e parë dhe ne dimë që këndi i rënjes është i barabartë me këndin e pasqyrimit të dritës. Le të shikojmë tani një dukuri tepër interesante që quhet pasqyrimi i plot i brendshëm i dritës. Ç'është kjo dukuri? Ç'a do të kuptojmë me pasqyrimin e plot të brendshëm të dritës? Është dukuria e pasqyrimit ose e kthimit të rësor të dritës në mjedisin e parë, nëse ajo bie në kufirin ndarës të dy mjediseve, të tillë që ne kemi të bëjmë me mjedisi i parë është më i dëndur dhe mjedisi i dytë është më i rrallë, është kushti i parë, do thotë që në njëshi është treguesi përthyerjes së mjedisit parë është më i madh se sa treguesi përthyerjes së mjedisit të dytë dhe me kushtin që këndi rënjes të jetë më i madh se ai që quhet këndi kufi. Po çfarë është ky kënd kufi? Atëherë për ta kuptuar këtë shikojmë këto figurat, këtu figurën A, B, C dhe D. Shohim me kujdes në figurën A. Kemi marrë një rrezë rëndëse, kjo rrezja këtu me të verdhë është rrezja rëndëse që bie mbi këtë pllakën themelin që ka formën e një duket këtu si një gjysmë rreth. Po si bie kjo rrezë rëndëse? Bie sipas rrezës së vetë këtij pllakës me formë gjysmë cilindrike. Duke rënë sipas rrezës, do thotë bie në një kënd rënje të barabartë me 0, prandaj ajo vazhdon pa u përthyer në kufirin ajër-qelç, të themi ne. Pastaj çfarë ndodh kur del në kufirin qelç-ajër? Shohim që në këtë kufi ne kemi një kënd rënje i, por ndodh njëkohësisht dukuria e pasqyrimit dhe dukuria e përthyerjes. Pra drita pjesërisht pasqyrohet duke u kthyer përsëri në qelç dhe një pjesë e saj kalon në ajër. Vëmë re që për këndet të vegjël shohim që tufa e pasqyruar është tepër e dobët dhe ajo që mbi të tron është tufa e përthyer. Këndi i rënjes këtu në kufirin qelç ajër është më i vogël se këndi i përthyerjes. Vëmë re në figurën B. Që kemi bërë? Kemi rritur këndin e rënjes ku në kufirin qelq ajer. Shohim që është forcuar rrezja e pasqyruar dhe është rritur këndi i përthyerjes këtu të rrezës së përthyer. Vjen një moment që për një vlerë të tillë të këndit të rënjes në kufirin qelq ajer, në rasti konkret po supozojmë që është qelq ajer, kemi një kënd C, të tillë që rrezja e përthyer të formoj këtu një kënd të drejtë, këndin 90 gradë me normalen, ndërkohë që rrezja e pasqyruar është përforcuar akoma dhe më tepër.
Në qovë se ne këndin e rënjes e bëjmë më të madh se ky këndit së që është këndi kufi e quajmë ne, ne shofim se rezja e pasqyruar është përforcuar sepse mungon plotësisht rezja e përthyer. Pra, pikërisht ne themi që dukuria e kthimit të rësor të dritës në mjedisin e parë, kur ndesh në kufirin darës të dy mjediseve, për shkak se ajo nuk përthyet për të kaluar në mjedisin e dytë, edhe pse ne kishim në të treja këto, në të dyja rastet e para kishim dukuri të përthyres, edhe madje në rastin C kishim rezën e përthyer, kjo quhet dukuria e pasqyrimit të plotë të brendshëm dhe ndodha për kënde më të mëdhej se sa këndi kufi. Atëherë ç'ishte këndi kufi? Këndi kufi është këndi i rënjes së rezës së dritës në një mjedis më të dëndur se sa mjedisi i dytë, i tillë që këndi i përthyerjes të jetë i barabart me 90 gradë. Atëherë pikërisht nëpërmjet këtij përshkrimi që i bëm këndit kufi, në rastin C, ne do të njësojmë se si gjendet vlera e këndit kufi për dy mjedise të ndryshme. Pra ka dy kushte që të ndodhë dukuria e pasqyrimit të plotë të brendshëm. Së pari drita duhet kaloj nga një mjedis optikisht me i dëndur në një mjedis optikisht më të rallë. Pra nga një mjedis që ka nën më të madhe në një mjedis me tregus përthyerje më të vogël. Ky është kushti i parë. Për shembull mund të ndodhë nga qelçi në ajër, nga uji në ajër gjithmonë me ajrin, se gjithë mjediset e tjera kanë tregusin e përthyerjes më të madh se ajri. Por mund të ndodhë gjithashtu edhe nga qelçi në ujë, duke ditur që qelçi e ka rreth 1.5 tregusin, uji e ka 1.33. Atëherë, duke zbatuar ligjin e përthyerjes për kufirin e këtyre dy mjediseve, me kushtin thamë që këndi i përthyerjes për këndin kufi do jetë 90 gradë, zbatojmë ligjin dhe kemi sinusin e këndit C. Përmbi sinusin e 90 gradëve, që është sinusi i këndit përthyerjes, duke ditur që sinusi 90-s është 1, gjejmë që sinusi i këndit kufi C është i barabart me tregusin e mjedisit të dytë përmbi tregusin e mjedisit të parë. Nëse flasim për ajrin dhe qelçin, themi 1 përmbi 9 e qelçit. Atëherë le t'i kthejmë përgjigje pyetjes që bëm në fillim të temës. Përse e shikonte ai vrojtuesi shëmbullimin e devesë? Normalisht ne duke kaluar në rrugë apo duke qenë në një ambient në klasë, në shtëpi, nuk i shikojmë objektet, shëmbullimet e objekteve mbi dyshemen. Pse ndodh kjo? Në shkretë të tjerë. Atëherë në shkretë të tjerë temperatura gjatë ditës është tepër e lartë dhe rëra është tepër e nxehtë. Kjo do të thotë që shtresa e ajrit që ndodhet mbi rërën është shumë e nxehtë. Ndërkohë që shtresat më sipër janë më të ftohta. Dhe rrezet e dritës, duke rënë mbi devën, disa prej tyre duke rënë mbi devën, kalojnë pastaj nga ajri më i ftohtë, kjo pjesa me bëqelli këtu është ajri i ftohtë, dhe bien në kufirin që ndan. Ajrin e ftohtë me ajrin e nxehtë, duke pësuar aty atë që quhet dukuria e pasqyrimit të plotë të brendshëm. Pra, shiko se çfarë rrugë ndjek rrezja duke ardhur deri tek syri i vrojtusit këtë rrugën, që të regon një pasqyrim të plot të brëndshëm nga e dritës nga zona me ajer të ftot, duke rënë në kufirin e me zonën me ajer të nxet. Sepse në këtë ras, ndryshon të reguesi i përthyërje së dritës. Atëherë, zgjatimi i kësaj reze bën që ai të shikojë gjitha rrezeve, se këtu është treguar vetëm një rreze për ta shpjeguar dukurinë, bën që ai të shikojë shëmbullimin e deves mbi shkretë të tjerë, mbi ajrin e nxehtë në sipërfaqen e shkretë të tjerës. Kjo dukuri quhet mirazh. Këto janë mirazhe dhe formojnë mbi sipërfaqet e nxehta. Ndonjëherë ditëve të nxehta mund të shikoni në asfaltin e nxehtë, duket sikur vlon diçka i ajri i nxehtë aty. Dhe nëse është shumë nxehtë, temperatura ndoshta mbi 40 gradë, mund të ndodhë që të shikoni ato shëmbëllimet e objekteve mbi ajrin e nxehtë, ju duket sikur ato janë të përmbysura mbi sipërfaqe. Pra kjo është përgjigja që i shpjegimi që i japim ne dukurisë së mirazhit. Atëherë le të shohim tani një ushtrim. Për qelçin tregusi i përthyerjes është 1.5. Gjejmë këndin kufi kritik kur drita del në ajër.
mjafton që të zbatojmë kë, ja, formulën që kemi treguar për këndin kritik, sinusi i këndit kritik, është i barabart me treguesin e mjedisit të dytë, që në këtë rastin tonë është ajo, përmbi treguesin e mjedisit të parë, që ajo që po themi ne tani, është qelqi. Pra ndaj është 1 përmbi 9 e qelqit. Duke zëvëndësuar, këto dëna 9 e qelqit 1 prese 5, gjendet që këndi kritik ose këndi kufi për qelqin është 22 gradë. Pra në këtë mënyrë për llogarisim këndin kufi nëse drita kalon nga qelqi në ajër. Do të flasim tani për fibrat optik. Shikoni këtu me kujdes, kjo është figura e parë se si i duken fibrat optike, si duken nga jashtë ato fibrat optik. Çfarë janë këto fibrat optik? Fibrat optik janë në formën e fijeve tepër të holla dhe për masat e tyre janë tepër të vogla, 5-6 mikrometër. Fibrat optik, pra ka shumë fibra optik aty që janë të vendosura, ndoshta në ato telat që shërbejnë në telekomunikacion për të përquar sinjalin 4G për shembull. Sinjalet të cilat transmetohen duke e ruajtur energjinë dhe duke mos patur humbje, duke patur një transmetim sa më të mirë të sinjalit. Si është ndërtuar fibri optik? Çfarë ka në brendësi të fibrit optik? Është ndërtuar prej materiali që e lejon dritën që të kaloj përmes fibrit optik. Pra materiale transparent, por ajo përbëhet nga dy materiale transparente. Shikojeni këtu ndërtimin e fibrit, materiali që është i brendshëm, si duhet ta ketë treguesin, sepse duhet të ndodhë pasqyrimi i plot i brendshëm. Drita të pësoj disa pasqyrime të plota të brendshme, ose vala elektromagnetike, atëherë çfarë ndodh? Duhet që materiali i brendshëm të ketë tregues përthyerje më të madh se sa materiali që e vesh nga jashtë atë fijen e hollë të fibrës optik. Pra materiali që vesh nga jashtë është optikisht më i rrallë, materiali i brendshëm është optikisht më i dëndur, aty speciali vizjes së dritës te ky që është më i dëndur është më i vogël, po treguesi është më i madh, treguesi i përthyerjes së dritës. Atëherë kur drita kemi thënë ndesh në kufirin e dy mjediseve, njëri më i dëndur dhe njëri më i rrallë, dhe bie në një kënd rënje më të madh se këndi kufi, ne shohim që ndodh ajo dukuri që quhet pasqyrimi i plot i brendshëm i dritës. Dhe fibrat optik nuk bëjnë gjë tjetër të i çojnë dritën nëpërmjet pasqyrimeve të plota të brendshme të një pasnjëshme përgjatë fibrit optik. Pra drita që hyn pëson disa pasqyrime të plot të brendshme derisa ajo del tek syri ynë dhe i shërben për shembull mjekve për të parë në brendësi të organizmit tonë, duke vendosur aty në brendësi një kamera, në rastin e endoskopisë që bëhet për pjesën e stomakut e të tjerë, për pjesë të tjera të organet të brendshme të trupit tonë, apo të përdoret edhe në telekomunikacion për të tejquar valët elektromagnetike me nëpërmjet fibrave optik, duke ruajtur energjinë, duke bërë një transmetim sa më të qartë të këtyre valve elektromagnetike. Pra, sot ne folëm për pasqyrimin e plotë të brendshëm dhe treguam zbatimin, një nga zbatimet më të rëndësishme të pasqyrimit të plotë të brendshëm, që përdoret sot gjithësisht, që është rasti i fibrave optik. Faleminderit që më dëgjuat, shihemi së bashku radhës tjetër. Miru pafshim.